Shqipëri. A bon me makam të njët... kërkuj si kalzaj? Jo të honsh a zemën. Sa ma pak me hangër mas moshës 60-are? Kështu thot mjekësia. Zemra ma do me hangër në saba një kofet madhe lokuma, me djathe me ajvare, me dospeca të rëshinë. Ndrek me hangër një tepsi flia, një pite me spanaqa, një mantia, edhe ndarë një krelon me duqa. Zemra ma donë, po mishin e kusë nuk e përdori që 12-13 vite e heqë fare, have mish pulle, gjokës pulle, perime, salata, që kur i shoh ka herë, jetën ma ka nëndzi, po përmeruj së në jetën, Zoti ka thonë, ti ruju, unë të ruaj, qështu nuk.